Përshëndetje dhe mirë se vini në Fashion Time. Faleminderit miq të dashur që jeni me Shopping Albania, me ekranin i cili ju ofron produktet më të mira, më cilësore dhe sigurisht me çmimet më të arsyeshme. Në Fashion Time, si gjithmonë do t'ju sjellim aksesor, veshje të ndryshme, produkte kozmetike, ato më të mirat që ju mund të gjeni. Në fakt ju mund të gjeni vetëm këtu, në këtë ekran. Sot kemi zgjedhur t'ju sjellim disa shallë. Një shallë është në fakt një aksesor shumë I rëndësishëm kur vjen puna për ta kompletuar veshjen dhe për ta bërë atë të duket akoma dhe më mirë, për t'i dhënë ndoshta edhe pak ngjyrë, për t'i dhënë akoma edhe më tepër stil dhe sigurisht në mënyrën se si ju I lidhni ato, atëherë keni krijuar edhe më tepër stil se sa vetëm një vendosje e të thjeshtë. Unë do t'i marr me radhë në fakt për t'i treguar të hapur ato që ju t'i shihni dhe ngjyrat, nuancat që kanë dhe të shihni në qoftë se është në një prej atyre që ju nevojitet ose mund të përshtatet me ndonjë prej veshjeve tuaja. Për shembull, unë do ta nis me blu, meqense sot jam veshur me blu, dhe do marr pikërisht këtë këtu. Me një copë shumë të butë dhe është e thjeshtë. Ka persona të cilët I pëlqejnë shumë të thjesht shallin, nuk e duan as me ngjyra, nuk e duan as me lule, atëherë një ngjyrë blu do të ishte ideale për ta vendosur, se mos pengoj dhe mikrofonin, për ta vendosur në qafën tuaj dhe për të kompletuar veshjen tuaj. Në këtë moment mua ndoshta edhe nuk më shkon shumë prej blues që kam, ndoshta duhet edhe një ngjyrë tjetër për të thyer nuancat, megjithatë mund të jetë e përshtatshme për një veshje tuaje. Dhe e but, ashtu si që duhet, në këtë stin është mëse e nevojshme, jo vetëm për të mbrojtur nga eftoti, pra por edhe për t'i dhënë ngjyra veshjes tuaj. Për shëmbull, mendoni një veshje krejtësisht të zezë, të errët, ose në një veshje që ka në një bezh, si nuancë kryesore. Atëherë, një blu do t'ishte interesante për t'i dhënë akoma më tepër ngjyrë. Largohemi nga bluja, unë do t'a vendos thjesht këtu, Dhe do të shkojmë tek një tjetër. Unë them të vazhdojmë me këtë me të kuqe, e cila është më holl, ka nuancën e kuqe të bardhë dhe kafe, siç e shikoni. Jam pikërisht këto ngjyra, është e holl, gjë që mua më bën të mendoj se do ishte ideale për stinën e verës, për të përdorur ndoshta edhe në plazh, por shumë mirë mund të vihet edhe në shall si e hedhur krave. Ose mund ta vini në qafë, ta rotulloni dhe ta vendosni në mënyrën tuaj. Mënyrat e lidhjes janë nga më të ndryshmet, atë e zgjidhni ju dhe e bëni ashtu siç ju dëshironi, sepse ka secili stilin e vet fundi e fundit. Mund të jetë e thjeshta, klasika, që është pikërisht kjo. E rrethojmë dhe e vendosim. U përpjekur të mos dëmtoj mikrofonin gjithmonë. Megjithatë, për të parë se cilat janë mënyrat se si ju mund ta vendosni shallin, pas pak do t'ju tregojmë një insert. Tani do të shkoj tek të tjerët, dy të fundit janë shumë interesant, por të përshtatshëm për këtë sezon. Tani në dimër, në këtë temperaturë të ulët, është më mirë që të përdorni një shall më të trashë. Por e bukura e këtyre të dyjave që do t'ju tregoj tani është se kanë të përshkuar një fije ari, ngjyrë ari, shumë interesante dhe kanë dizajne nga më të ndryshmet. Pak florale, pak arabe kuqa për shumë me ato, le të themi ato mozaikët interesant format e mozaikëve që neve na vinë në mend tani dhe besoj janë shumë interesante për zonjat. Moshat e mëdha do t'i preferonin shumë, por nuk mund të përjashtojmë edhe moshat e reja, sepse varet se si kombinoni ju. Neve ju sjellim pikërisht këto versione, shikoni se do të bukur shkëlqejnë lulet e këti shalli në të njëtën kohë pra me ngjyrën e ti të artë. Si që shikoni, kjo vjen në nuancat e kuqe, kafe dhe ngjyrë ari. Kombinohet shumë mirë me ngjyrat e tokës, është po ashtu, kombinueshme shumë mirë me ngjyrat e errta, të përshtatshme ato që janë më të zakonshme për stinën e dimrit. Përgjithsisht, neve ne preferojmë tani të veshim ngjyrat e errta, grinë, të zezën, ndaj dhe pak ngjyrë duhet, kështu që pse jo me të kuqen, siç është kjo dhe me pak ngjyrë të artë. Shumë e bukur. Ndërkohë, po me të njëjtin stil, pra me këtë floralen interesante, por në të njëjtën kohë dhe me
ngjyrën e art, kemi dhe versionin tjetër, versionin e erët. Është ky me lule, ku siç e shikoni dominon ngjyra e arit, bezha dhe e zeza. Edhe kjo është një thyrje shumë e mirë e ngjyrave. Një shtim ngjyrash, një shtim shkëlqimi në veshjen tuaj, një dhënje nuancash deri diku prej këtij shkëlqimi të art, sepse mund të parapëlqeni që të mos keni ngjyra shumë të ndezura, ashtu siç ishte kuqja. Okej, atëherë zgjidhni këtë që është pak më errët, por t'i jepni shkëlqimin e ngjyrës së art. Këto ishin produktet që ne kemi zgjedhur t'ju sjellim për sot. Sigurisht, produktet do jenë të shumta sa herë që do të jemi këtu në emisionin tonë në Fashion Time. Por e rëndësishme është ju të qëndroni me ne në çdo puntat tonën dhe do të shihni se për ditë do të keni produkte shumë të mira. Pak nga të gjitha. Për shembull, shalli është një aksesor i cili përdoret më së shumti, është nga më të pëlqyerit, nga më të preferuarit, ato që e plotësojnë veshjen, që e mbushin atë e zbukurojnë akoma dhe më tepër. Për të mos u shqetësuar, le të themi për një varse, për të mos u shqetësuar për vathët, për një çantë shumë ekstravagante, atëherë keni probleme me ngjyrat, nuk keni ngjyrat të shumta në veshjen tuaj, thyeni me një shall. Çmimi i secilit shall është vetëm 500 lekë. 500 lekë të rinj është çmimi i një shalli, ju mund ta bëni tuajin vetëm duke telefonuar në numrin ton 04-22-52-619. Në këtë moment ne do të shkojmë tek një insert. Siç ju thash edhe pak më parë, neve do të sjellim mënyrat se si ju mund të lidhni shallin dhe ka shumë mënyra si ta lidhni një shall. Për të mos qenë le të themi klasik apo gjithmonë të njëjtit stil lidhjeje, mësoni tani nëpërmjet këtij inserti se sa shumë mënyra ka për të lidhur një shall. Njëri prej këtyre që kemi sot për shembull. Shkojmë. Pra se sa shumë mënyra ka për të vendosur një shall, për ta lidhur atë akoma dhe më bukur, edhe për t'i shtuar akoma dhe më shumë stil veshjes tuaj. Sigurisht të ishte një shembull për të parë se si mund të lidhni një prej këtyre shallëve që ne kemi në studio për të bërë blerjen tuaj, për të bërë një blerje me një çmim shumë të lirë, vetëm 500 lekë. Për 500 lekë ju blini një prej këtyre shallëve, që janë ndoshta edhe një dhuratë shumë e mirë për miken tuaj. Të rregullojmë zërin, sa mos ndoshta nuk na vjen siç duhet. Një mike i pëlqen dhuratat gjithmonë. Kur vjen puna për aksesor, aksesorët janë të domosdoshëm. Ato janë ato që e plotësojnë veshjet, që ne i duam, i pëlqejmë, i dashurojmë në fund të fundit. Kështu që nëse nuk e doni për veten, atëherë blini dhe bëni porosin tuaj për dikë të afërt. 04-22-52-619. Ky është numri i telefonit në të cilin ju duhet të bëni porosin tuaj dhe ne e sjellim për një vlerë minimale 200 lekë. Transporti pra kushton vetëm kaq dhe ne e sjellim në adresën që ju dëshironi. Kështu pra, për më tepër, mos harroni të klikoni në website-in tonë shopping.tv.al, aty do të gjeni dhe fotografi dhe të tëna të tjera, pra mund të shikoni dhe akoma më tepër detaj
këto shallë që ne sapo ju prezantuam në Fashion Time. Ju falenderojmë shumë për vëmendjen tuaj, uroj që t'ja kaloni sa më mirë, do t'takohemi sërish në puntatet e ardhshme të Fashion Time. Mirupafshim!